Angie ka një informacion me kapuça dhe me valë elektrike. Po. Tashtë do thojë Angie ka një qen të vogël, emrin e ka Bubi. Jo, ka një qenush, por nuk e ka emrin Bubi, ka emrin Cookie. Edhe do ta ndrojmë këngën drita. Po, në fakt kam një informacion i cili mesatan të gjithë këta studiuesit edhe kërkuesit që janë marrë me të, është goxha premtues për sa i përket fushës së mjekësisë dhe konkretisht për pjesën e pacientëve dhe të personave që vuajnë nga depresioni klinik. Dhe flasim këtu konkretisht për ata pacientë të cilët nuk marrin dot efektet e mundshme ose efektet më të mira nga medikamentet ose nga terapitë që quhen psikoterapi. Është bërë një kërkim shumë interesant, një studim me 170 persona nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Mbretëria e Bashkuar, nga Mbretëria e Madhe, ndjes, e Bashkuar e Allah, ha. Dhe Mbretëria e Bashkuar, mirë po, ke. Po, okay, po edhe e Madhe gjithashtu. Është Britania e Madhe dhe Mbretëria e Bashkuar. Po, wow, sa bukur thënë. Dhe kanë vërtetuar që nëse i vendosim këtyre personave këto kapuçat siç ti the, si kapuçat e natit, po, janë disa kapuça speciale, të cilët brenda kanë elektroda. Dhe ti mund të kalosh elektricitet, i cili është totalisht i padhimshëm. Tek ta pension. Po, është nuk ka dhimbje. Dhe këta pacientë që vuajnë nga depresioni kanë provuar të marrin dy grupe. Tek një grup kanë kaluar elektricitet, ndërsa tek një grup tjetër nuk kanë kaluar, thjesht për të kuptuar dhe fakt të efektin placebo. Qar. Efekti placebo është ky efekti që ti psikologjikisht mendon që po e merr diçka dhe ke efekte pozitive. Të dyja grupet kanë patur efekte shumë të mira dhe kjo është ajo çka është premtuese për shkencën e mjekësisë, por sigurisht grupi që ka patur rezultatet më të mira është ai që ka patur elektricitetin. Mirëmëngjes, kështu që elektriciteti të mbron trupin për këta pacientë. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Si dukesh? Alo. Ana Gjon? Mirë, po ju. Ne jemi shumë mirë. Jemi shumë mirë tani, jemi pak më mirë që kemi edhe ty në linjë. Kur je zgjuar sot? Që në 7. Që në 7, okay. Sa është? 22. Ai ke pi kafe? 42 minuta që është zgjuar. Më dukesh si një çun i ri. Po, jam në gjimnaz. Je në gjimnaz, e shikon, është në gjimnaz. Po, ku ndodhesh? Në Shkodër. Në Shkodër. Si quhet shkolla ku shkon ti? Te gjimnazi Osokuka. Osokuka, okej, kështu që jemi gjithë Osokuka. Gjimnazi Osokuka në Shkodër, dëgjoni me mendi tani se njëri prej jush është i përfaqësuar atje. Ti ke luajtur në lojën e të paftuarit, ku sot kishim Amazona, Nili, Mississippi, dhe Michigan. Po. Cili është i paftuar ndër këta të katër? Çka ke shkruajt me mesazh? Unë kam shkruajt, ja, prit se pa. Unë kam shkruajt që Michigan e Mississippi ndohen në Amerikë. Po kush është i paftuar? Tani ti duhet të zgjedhësh një, jo dy, jo dy. Kush nuk përket aty në këtë kafshë? Kush është i paftuar? Kush është i paftuari pra? Amazona, Michigani. Edhe ata dy tjerë janë lumenj. Michigani çfarë është? Është liqen. Është liqen, bravo. Pra, të tjerët janë lumenj, po më në fund. Pra, edhe një herë tjetër, Amazona, Nili dhe Mississippi janë lumenj, Michigani është liqen. Ishte i vetmi liqen midis tre lumenjve, kështu që po është sa zgjuar. Quhet, po. Jo, në rregull. E rëndësishme është të di kush është. Ti kush je? Po, ti kush je? Yes. Kam çif, no, no. A? Urdhër? Jo, jo. Jo, ka një përgjigje. Ti kush je? Riad dhe kam. Na. Më sigon. Po ti do të përgjigjesh shonin. 1 milion e zer. Po s'm pyet më. Të përqafojmë shumë edhe a mund të shëllë një pyetje se për zonën se kisha fosë. Po ti kush je? Ja, a mund të shëllë një pyetje këtu? Ja. Po kjo është pyetja. Nëse do të fitosh. Kush je? Më thonë emrin. E ke ndjekur lojën apo jo? Nuk e di lojën. Mirë. Shikom. Dy bileta për në Cineplex, edhe shkojmë tek rezerva. Kemi një rezervë aty, është një stol i tërë me rezerva. Riad apo jo? Riad quaj, po, Riad, shumë i mirë. Ke fituar dy bileta në Cineplex, ndërkohë ne vazhdojmë se po kërkojmë një të paftuar. Atëherë, e shpjeguam lojën, ne kemi sa u bën 2 javë tani që po e shpjegojmë. Po, okay. Pra kur bëjmë pyetjen, po ti kush je, ka një përgjigje që ju jep fitoren ose një përgjigje. Mirë, ne që çojmë në pesë. Edhe ai thotë, si un kush jam? Jo, di ti kush jam? Ti duhet na gjesh shumë kapuça nga këta me elektricitetin, siç e ti vëmë edhe këtu. E mira është të vinte këtej, ore, se janë akoma në Britaninë e Madhe dhe në Amerikë, na vinte këtej. Si ç'bëhet aty nga mbrapa? Tani pritse, nuk kanë dalë në shitje. Ky ka qenë thjesht një kërkim, ka qenë një studim. Kështu që
grupi jonë i punës është në kërkim të një të paftuar, janë ngritur të gjithë në këmbë. Ana, ç'po bën atë? Ana, po ti ç'po bën? Po po ti ç'po bën? S'ka faj Ana, Ana përpiqet. Na ka humbur i paftuar. S'është. Nëse përgjigjen e dham. Ej, po shkoj një gjë. Numri 1 që po kërkon. Mos, mos. Do ta kërkojmë numrin 1, do ta kërkojmë gjithë jetën. Dgjoj. Lejohet. Po ç'i problem ka? Është punë e madhe. Ja u harrua. Ti s'e ke gjumi akoma. Ç'është këtu? Në Michigan, edhe doja pak audio nga laptopi këtu nëse mundemi për një moment, por në Michigan është duke u është fushatë fort atje, sepse është një nga ato që quhen shtetet e lëkundura, dhe mund të shkojë edhe andej dhe këtej. Dhe aty bëhet puna aty. Barack Obama është duke luftuar për Kamala Harris në Michigan dhe pranë tij është edhe Eminem, dhe dje Eminem i ka dhënë foltoren Barack Obamas. Wizim diç shumë bukur. Edhe Barack Obama del në po si del? Ve shikoni pak, dëgjoni pak këtu. I don't usually get nervous, but I was feeling some kind of way following Eminem. And I notice my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. Losing on my sweater already. Mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bomb. Body keep bomb forgetting. Po ju shoh bukur se ishte Eminem që e fton atje dhe thot Barack Obama. Dhe edhe ai këndon këngën. Ai këndon Lose Yourself. Vargjet e Lose Yourself. Po shikoj, mund ta them një preferencë. Mund ta thuash patjetër. E di që pëlqen Obama, di. Po, pëlqen shumë. Shumë karizmatik. Barack Obama dhe Michelle Obama, shumë. Shumë karizmatik të dy. Nuk pëlqejnë Beyond aty? Si Donald Trump për shkak të Donald Trump jo faleminderit. I pëlqejnë Elonit, pa problem. Ja, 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 ja. Por më tepër kishte filluar tani të jepte edhe para për gjithë ata që po, do të votojnë. 1 milion, 1 milion dollar për një votues në ditë. Po nuk është blerje votash, kë është një çik. Është një çik milion dollar, nuk është i thesmill. Është ka ndryshim të madh, ka kërkesa të larta apo? Është në dyshim apo jo? Mirëmëngjes. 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 Atëherë kishim një lojë midis Amazonës, Nilit, Mississippi-t dhe Michigani, cili është i paftuari? Michigani. Michigani pse? Se është liqen. Se është liqen, pra liqeni Michigani. Po, shumë saktë. Si e keni mbiemrin zotrin? Jo, një sekondë mos i bëj të pyetin si e keni mbiemrin. Bëni pyetjen. Bëni pyetjen. Direkt pyetjen. Po ti kush je? Unë jam i paftuari. A po shqyr o zot? Shqyr, shqyr. Më falni, si e keni mbiemrin zotrin? Unë jam Leon Zamo. Ai shikon. Kam fituar herë të tjera me shtrakshtrukun. Të lumtë. A shtrakshtrukun e kemi shitur? Ej. Na duhet të rapaj. Dije vini në butikë për të bërë. Më bukur. E të pëlqen, a? Po, shumë. Mi atë shikojmë çfarë bëjmë. Shikojmë çfarë bëjmë për peruanët. Se pas vitit të tre, pas vitit të tre. Ne kishim një marrëdhënie me Alejandro Toledo, ish presidentin e Perus. Ai hyri në Burg ai tani edhe. Ai hyri në Burg 20 vjet e 6 muaj, kështu që do shikojmë tash, ndoshta shfuqizohet ligji. Po gjithsesi Leon, ti je fitues për mëngjesin e sotëm i 100 eurove për tek Kiss Dent, është klinika dentare Kiss Dent këtu në kryeqytet. Bravo Leon. Shumë faleminderit. Asnjë. Ti je gjetë për një po? Po, po juve po flisni, unë shkruaj ta mesazhin direkt. Okej, okay, ja, shikoj. Çen ka ditë më fat për ty sot. Është zgjuar, herë djali, është. Po çfarë punë bën ti Leon, nëse mund të të pyes? Po. Call center, shërbim klienti. Po, shkëlqyshëm. Shkëlqyshëm. Si ke emrin e punës? Leon e ke apo? Nicknamin. Jo, jam shërbim klienti, kështu që prezantohemi gjithmonë me emrat tan. Ah, okay, shumë mirë, shumë të mbar, pra, siç të tham. Po ta them edhe një herë, që të shkoj dita mirë. Jo, po i bie që telefonata të jetë natyrë dytë për të. Tani është telefona është sikur është në shtëpi vetë. Po, po, shumë mirë. Super fare. Shumë mirë. Okej, faleminderit dhe gjithë të mirat.